po ne do të menëherë me na pasi gjë për nëse katë vërtet drejtohemi gjykatë se apelit, rreth kësaj gjykate, ku do të konsiderojmë atë mos për shkak se nuk sipas të asimilit nuk ekzistojnë kushtet ligjore që të saktohet asnjëra nga masat të paraqitura me nivelin 1733 të KPPK-s.